Mirë se ardhët njerës, unë një më graniti, ose t'jena këthy me vidjen rrëdhë. Sot këna më bo një video ku këna më lukë këto 5, këna më bo një lojt lirë pak pa plan për një të nkohë dhe këna më bo dhe misione. Këto me mu është edhe Ilberi, me revolverin e ti, si kur cowboy. Këna më usil në për qëtetë dhe këna më bo shumë sene, kështu që më spritani me bo shumë like edhe prit një video tjera si kur kjo me këto, plus me loja tjera. Okej. Tash që shpesheni këna orë të njo prej zona o matë mira dhe mas shumë t'i njerë që konë këtë zonë. Fillem që a këna me po është këna me lujtë shumë thjesht këto 5. Kusht dhe që lunë këto 5, që a banë Ilberg kur lunë njeri këto 5? Se tesh dhët me halë, me mytë. Vesh dhët me vro njerës, me mytë njerës që t'ke që lypët në këto 5, po nejse, edhe me vëzit kjere. Para se me po atë sem, po du mja u tregu edhe një motor 3 që kanë shtu, është motor i cili rrinë nairë që e keni pa dhe ma herët një ndëgjeshëm, po kërë rrën të në kohën nërë, nuk është veç që fluturanë, si kërë ajtë jetë një korë me rota. E dhe tash, po dollëm prej këtina, e kena dhe kamionin tjetër. Qa po më pengan që kërë? Pse o kam pengan që kërë? Opa. A flejti? Hajte shumë ashtë i fort. Hajde, hajde. Nisja, nisja. Ilberi, Ilberi, a pelan më mreja? Se kum prit për i teje, se kum prit, kom e nof që t'kam shak. Ta është du mja u tregu, përveç aty me 2 kere që është do më thonë një motor i ri edhe një kamion i ri e kena edhe një orë në tretë që dhe në kushej është fjolla, Hilber e vendose me i mytë krejt, a? Prejt vesh pak, se mësë vesh një omë do të me mytë. A përshet që ka pritët për Hilberi? E që kjo është orë me re, po du të me rrugë, digon ma shofe, ma sanej. O, shukëm si sanej do më thonë lejtori qartët që shme thonë. E merë një farë fuqie ekstra dhe krejt tjertë i mytë shumë letë. Hajde të shohëm. A, iku, iku, iku. Kumete, granet. Sto e kotë keshe. O, që të gjitë. Eh, që këshur në që ndollë. Tash me njerë këndo që rrufu dik direkt. Êshtë në atë fazën si i shmendu në bëhet lojtari. O, që këmë shdu, një. Kupo ikun. Eh. Ta më në uhaqua jo, unë e myta këto. Ulber, e shohë një raketa? Jo, la ma shumë. E ka atë motorin që i qanë raketa, ta shumë me marrë kamionin edhe po dollim. Ta shnavim policia, zdi a vishë e policia për këtë orë për mas. Mo e lesëm kama. A me thirë lesërin, me një. Jo, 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 mëse thirë njërë, hajte bojmë probleme policia. I kallëm edhe këta. Bravo. Hajdo dhe qëta tjertë? Po, krejt, krejt. Nële në po më e rrimi tjertë? Hajtë provo me zbrit mi mu. Plan, plan, hajde. Zbrit me mi kamion. Edhe pak, edhe pak. Edhe pak. Bom, jo. Deshti me dollë bej motorit, nashta po bjen për mi për funksionaj. Qërë Ilber që shkryt puna, e pove? Ja ko lakerë në grejt. Kjo kamion i ri, ko dhe vartë fuqi ekstra, e ko dhe një drën, kanë shtu gëtoja dhe drën, që tash ja u tregaj. Veç dhët me shku pak ma te plozha po shkojna. Ilber, thirë dhe sterin që tash? Ilberi e tirë lesterin, i jek policin, edhe masë anaj shkojmë të plozha ku ka me përdojrë dronin, është diqka e rejtë që kanë shtu, s'ka posë marrë dhe toja dronë. Me thonë e kanë kopju pak lojën Watch Dogs, po nuk është që kanë kopju, veç e kanë bo dronin gjitha lojë mënët me përdojrë, amo Watch Dogs është u konë, do më dhënë, pej dyshit u konë. Granet, a nuk na vinë mo policia? A tirë lesterin? Po, e hi ka. Amo unë i kam, alo polis. O, që të që për këka një anë i eshte, që flamur i ku ashtë, a ju të po? Pre që po vi për mas, nuk e ti për ku je ka thu. Që në hard ku jam. Që vesh të tiri dhe stirin, po po që po vi. Të tiri unë dhe stirin. Që ku dhe stiri, ta ka pojnë u shtrime, shtrime kam jalë shu dronin. Ajde dhe stirë kry në punën. Edhe një më të sekundë asë mundëm. Që po vi Ilber? Ku jeti? Qërë qërë të, nënë të majtë jam ka ti. E qa, shtu si e i korra? Shte jo. Aha, mre në qëtoj aso, më dhëmë dhëmë kur të posë në i. I e ka policin, njëra. Okej, go. Pre, që për isha të të shumë që të bëngë. A bëdë motorën? Hajta ma motorën, së s'pëmëj me i. Hajde. Vesh të lesha të, që e marë motorën, për së të punë është i mirë, se mund është direkt e naltë munis. E ku po këtë venë, ama është i mshelt, për këta një e së më nëshme ndjerë kërqysh jashtë. Okej, tash po ina mrena, po ja u tregaj dronin. Qa bëllu? A po vëzhë shteva? Opa, më bëllu e krash. Okej, hajtë s'ko ina. A jo, jo. Jo, jo, mirë. Qa one po i mrena kamionit. Harrova me tira dhe ty, po s'ki nevoj me ordë.
Heq. A se s'ka gole, se nuk kanë zënë. Tashe nuk... kontrollojnë atë dronin. Droni është qëto me sa e di po. Hajte më nëmë shemo. Se tash vi. E ka një farë. Jo, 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 kjo, kjo sa droni. Kjo është me gjur raketa s'na duhet. Droni është e shket tjetra. Qek, ku po thëtë sit down. Edhe të shohëm. Okej, okay, fly drone. Tash kina me... Kjo është droni që jena të kontrollu. Pja vreni nalt edhe krat. Ku është Ilberi? Ilber ku je? Rego, përsham, përsham hard. Re që atë. Okej. Okay. Së dija më i ty me të bëna e sen, se jena shok. Del prej ekipës, del prej ekipës dhe të bëjna e sen. Okej, okay, qave që të shok, ku po dhe të më dalë. Ajde. O, së pak se s'pa di shumë. Hend me më e ki. Nej, se dhe sa del Ilberi na shkojna të këta që ushtrajshin. A, po që e dola. Hajde përvoj. Pret, se po shkojna, pjo një mojna diçka këtynve që po ushtroj. Tina, kjo që po ushtran, për momentin nuk po ka shumë fuqi, kështu që i duhet pak forcë, kështu që i japëm do rrym. Nuk po shoh dronën nga ekipa. Është tina me kështu, është shumë i vogël droni, zdallohet goti. Është tepër i vogël, sa një miz, me thonë. Hajde kalzomat, po do të drillet kamione. Ku po ikë mëre? A të drillet kamioni jo. Kamioni jo drillet diçka. Ti kam fut dhe raketa. Ua sa i shpejt, ka ka që kë, jam të e njek njonin. Hajde të anë qyrëm qa bëbë. E, po i konkret, te droni s'ka ka i shpejt heq. Ndëgat mëj me shpërthy dronin, mëj me... A je dojnë për ekipës? Po, hajde. Pret shanë hard, hajde këtu të anë. Para kamionit. A ma mu për ma qatë, jo si jenë ekip mja. Para kamionit jam, jo në këmë. Po, për qa, jeba. Qërë Ilber qatë bojnë akstash? Ku je, kësim të po dronin. A përshaj dronin, qërë në si? Re qatë, o, ma ke qitë, ma ke drejtu bashkë në sy dronin qysh me dhonë. A te ke? O, qysh po të bëjnë, ka. Ta ku më shpërthy, ku mujt me qëtive që me ndzonë rryma, apo ta shpërthejva krejt. Apo ta në një sen tjetër me ta tregu, hajde. Hajde edhe tjetër në tregu. Delëm për bol, delëm për bol, që e përshaj atë. Eksperimente, presës po dipe e. A, nuk me me përdor dronin edhe 40 sekonda. Kështë që po dollëm, pja u tregoj këto tjetërën. Ha që e të raketat tjera. Që e shtash i shumë raketat. Vesh të ullëna, opa, ulla. Mirasht. E adhe tash. E shumë. O, që pëta dri dhe kamion. A, së më kur se kom përdojt sëto. Okej. Ma, ma, pëse për gjun? Se për gjun? Jes, për më nësh me gjun. Ku është mënët? Së për nësh më më rrë. Ku është mërë? Haj të rëgëm. Shka vish pak ma larg, a munësh? Vish pak ma larg. Eee, qëta është ka zaj? O, për pak e pështu, vish edhe pak në 2 metra ma larg. O, për 2 metra s'pë të roko. O, pa. Të rëtë lëvo. Po, qërë e ka shu nalë. Aaaa, qërë vëvo këtanë? Kuj kamionis po presh ka kora, pre tash më zhuj ma shumë, se më spekoll. Edhe po du me ta tregu dronin tjetërin stajnë që mëj më të bo. Hajde dojsh a më të rëtullu. Hajde ti vrën e sa shto. Nesh bish pak se më tjeri si me one, që po hina të droni. Rej qatë, më zhuj raketa. Në regu, tash hina të droni. Afrojen gat, afrojen gat dronin. Gat me jetë të shot diqka. Tu ordi, jam bështu di pse pas kam bot te për t'ka dalsh. A jo, pas ka fuqi shpejt droni. Pas ka një far boosti. Po. A më këka pa elite, se s'pë t'lej ka më këti. Hej, qa vë bënd? Ku je? Që t'ka zaj ku jam? Vesh pak, jo, rrish ato, rrish ato. Që se po vi? Ti kallëm. A po dri edhesh? O, pa i vagel, kaka. E, qa më t'bota. Hajta më nëshme më mrok? Nale, se s'pë mëj. Ja, ja. O, qa po t'zhen që po këten? Prendra për të kallë drona për kallë të veç... Ja, hupi, hupi s'jem të po. Unal, nuk e di që apat, me të pa rrymë dhe vëtë, pa bateri. Që po dalë krejta dhe po dhisha dhe jashtë. A po shkojnë atër Shilber e kena një punë të biznisit. Me shku me... Misionën me kërja? Okej, ama si kallë. Në të kallë më dhe ka që shumë bre. Hajde me mu. Shkojnë e morëm një DJ, do të me pru të klo bjonë. Okej. Do të me shku me morë një DJ, është një femën e trosh bjonde. Black Madonna. Tash, e dini që e kena qelë biznisin e klubin do me thonë, e kena qelë një klub notës. Klubin. Edhe, një klub. Kena qelë një klub edhe tash atë du të me thirë DJ. Sa ma DJ njofë shumë që merë, sa ma shumë porë edhe punë banë. Okej, okay, hajde tash, shkojnë atë klubi. Nike klubi. Hajde mas me e gjerë.
O ma të jam, për mi ty jam. Që mi kam jam. E, kësë të tek i atoni me. O, vish pak, o abita, të i këshur ka bëmisht. Qëto do të mësil. Nike. Kë kamioni ka gjamir fosilë. Kundrej, qësh është i madhë. Ashtë edhe i tjetëri madhë, ma kë ma i mirë. Kë ma i mirë, ma shumë sene buko. Qaj e droni interesant, kë që duf me bëk të adhe, jo veç first person droni. Në regull, për ja, të dalim qëtë. Ja, të pas ke vend mirë, va që në kam vend matë mirë. E veç pak, tash për më arti me mu pranof tesën, për peshtina në punë Ylberin. Okej. Okay. Pranof tesën Ylber, që ku janë njështë të prit në rem për me i të klobë jonë. Ate, se cili ka 2 eur, ka 2 eur u hymja. Kina me bëk pare bëll. O, e kom thirë dikan, jo më hitë e një klab i diguj tjetër, i sholla s'duna me pagu hymja. Nalë të shukua është qip gejmi me hi. Vesh pak, vesh pak, që po dalë për i klab. Jo më hitë e klab i diguj tjetër. Se edhe diguj tjetër mundet me posë që të klab, ma sa në... Që në hina në tonën. Okej, që unë për hinë temën apet. Në regull, ta shkojna të klab i jonë. Përsheni që do këtë shumë palidhe, jash, do këtë sigur me kona i shpi e kulturës. Shumë ma serios diqka. E më rena do këtë fantazi. Pagu? A ke bë me pagu? Po bë me hymje e kam. Ja mos pagu. Një 20.000 euro mu kam, po për që je në ekip me mu, ti e ki papore. Falendere. Në shta për vrejnë që s'kom muzika, arsyja pëse s'kom muzika është se, pëse s'nijet muzika është se kum nollun, se po copyright muzika, që ku është njoni DJ atje. A mor neve na du të me shku nalt, ku janë shkollë, që... Kneg, rane, qërë kam përshku. I gjeta une. Mërë më dhe me këcy si ku në vidin e kalume, nëse këni po vidin e kalume, me këto pres, atër këqyre një konë interesant. Okej, tash po shkojna nonën e majt. Po ko qef me këcy kë karakteri janë, për si lë krytë në shtapë. Që shpesil krytë. Po, më në më nëllë me këcy, që? Hajt. Pre, pëse s'po banë se, që janë isa me këcy pak. Qështë të, vështë sa me si lë krytë pak. Në regull, tash shkojna mrena edhe morëm një punë. Ja do të puna lëshohet për mes ti laptopit, ku e kontrolan krejt këtë biznisin, po edhe do bizniset tjera që janë jashtë të kësoj. Po ullëm, i kum nëllë drita, a pritan me ishu drita qëtë? Që që atën të moj temën janë, nuk e diamën është. A, po, që aja si drit që këka? Po, është që ato më në shmiqu. Ta shtu e kena Resident DJ, që është Solomonin, veç e kena morën vidin dhe kalume, po tash po shkojna për morën Black Madonnan. Ja, në kumdemo më në shumë. 100.000 euro kushtan me morë Black Madonnan. A shkojnë e morëm? Okej. Okay. Hajde shkojnë e morëm Black Madonnën. Man, hajde... E bërë si borë e emrin e ko Black Madonna. Që i bja Madonna e zezë. O, më ka thirë English David. Kënë ajap misionet. A të ka qitë jashtë, Ilberë? Edhe pak, më të një. Ilberë? Stash. Hajde vëtë presë. Farë, Mercedes, e kam. Edhe pëse këtu në lojë nuk dohë që Mercedes, po përësa jeshtë i bazu Mercedes. Loading screen. Ilberë, ti mere motor, najde me motor, bro. O bo, erda. Okej. Ta është kina me shku edhe 1 km të helipad që i bjen veni ku zbreta helikopteri. Qysh është aeroporti për aeroplan, helipad i bjen për helikopter. Okej. Erda. 500 metra, unë goti më rriva. Ti me atë motori më janë shpejt. O. Dhe shumë, nështë ta kona i kundrështore, se në eksen nuk e di qysh funksionën sakt. Jo, është kemi marrë një me helikopter, një... Okej, okay. A, pedi mdovet pedi, që interesanta. Okej, okay, tash këto në qiti prej kerrit vet. Kena me morë këtë helikopterin. Kjo helikopteri e ko, gjush me thonë, e ko një mbojtë se pusht, të cilat lejon me kop edhe kerrë ose edhe kamiona mdovet bënd. Do të vogël bënd, po të kejt nuk bënd. Qa është një skin interesant. Shpe, pa për me mu. Okej, që. Shpejt. Qa është një skin interesant për të bjen. Okej, okay, stash e show modë e skinën. Shumë shofer je. Pilat jam, jo shofer. Po vola. Po dhe shofer pilat. A të pëlqej nisja, a? Po dhe që ata është interesantë në njëse. Në gëto, nuk po sen që s'ma të në goti vish. Po ma ga qitë të tërpëna. Për palidhe si kam 1500 orë në këtë lërë. Okej, goti më rritëm. Kërëne, për njësë në vedin që ato, ma ka pas qitë me marrë këta. Po a? Madonna, po valla. Se përta që t'ke gjithë thonë. E muna e kam larga, pritan me qelë hortën e mo dhe me këshyrë. Se në hortë vëgër që më dragan. Jo, s'ka ka larga. Se gotë mërë. Okej, tash kina me shku që tash me marrë Black Madonna që është DJ Femën. 100.000 euro nga ka kushtu për me marrë. A mo ka hi për momentin probleme ajo më dohet. Nësa e di ka do probleme, na du t'me shku me qëto me nëzirë për i probleme.
me qëtë helikopterin. Okej, okay, mbrejtëm të venish, të poshtë është. Në kjerë policia. Qysh pesheni, jo, ka dënë policia me... Të shkerën... Pesheni, policia e ka arrestu. Okej. Okay. Rejtë... Op, Dut me kop... Gjujti, gjuj jek në këta. Ja nuk më nësh... E kop, e gati e ki. Gati, normal u dëf me kop, vizdi që së funksionaj. E kop, mira. Ta është dhët me mor, pesheni ajo DJ është mëna në kjerit policit, na e vjallëm krej. Ta është me ikë policive. Shumë interesant, ta. Ta është një metode. E ka arrestu policia, Ilberi na shkoj me vidhëm këtë kjerit policit. What's up, hell? Okej, ta është po largohë, ma dhe pesheni që është të desh mu bon nox, po do kur ka gja bukur. Në kum lami... Qaj, Ber? Në kum lami hik, polec. Në ashtë të zbam puna e misionit. Jo, më në shumë... Qa me të jirëm dhe shtirim, pa? Provejte. Në ashtë të jek e hargjua atë opcionin. A du të me e qute klobi? Jo, jo. A të nëj hotel? Ku nesëm që ato? Që atje ku nesëm, gra një këmë rrëni hotel. A qaj e klobi? Si jo, ka bëm e ki. Ka dhe shtirin me thirë. Ku e mora helikopterin, që ato duhet me qumë. Okej. Okay. Ku ma rrugë e kena mora helikopterin. E di e di ato të ujë. Qëtë e waypointin, qëtë e përfora. Okay. Gati më rriva, që atë jashtë. Ofer ujit është taj veni. Po vesaj edhe policin shumë shpejt kena me jek. Sa shekën krej? Okej, okay, jo jekën policia edhe që ku mrejtëm të veni. Që... Vesh e morëm helikopterin, tash du t'me zbrit këto. Që që është një skeni interesant që tash. Okej, okay, në regull. Du t'me zbrit, a? Po. Vesh, po du t'na mësë për mësë krej që ta përdu me lëshus. Edhe kjo është pak e ronë, këni me po është tash kjo DJ është pak e ronë. Qa? Okej. Okay. Uuh! Qo bo? U glësh lëve, ja. Me nuk ta që unë nga bo, a di shka? A mos kënë. Shumë shofer, për sa më pjathon këke shoferi mira. Po dhe, rrët ashtë këshërë. Se, Ilberi e pas ka krypto, unë si këm krypto asë njënë në piktime emision, në kështu që kena edhe një DJ tjetër, cëllën kina milion për vidje në arshme. Ju thash që është pak eron kjo DJ. Ma në fund kanorë dhe karaktera që janë pak trosh në këto online. Se në këto online ko veç karaktera që janë të holë kështu, krej të holë. Nuk është në Lester, me tjep misionë, si djetë është. Po, edhe Lesteri u kom pak ma i troshtë. Jo, pa më nuk është, më... Më dhona i misionë. Si rënë kallu me ato... Po. Okej, tash... Te shumë, qandull, qandull, a... Du t'me qu këto të veni vetë. Që, e rejkje e trosha. Që polici, kë polici në me që e kena... Për i thot nuk e ki altin. Forgive me. Falem! Far DJ. Kjo ta call nejo, Nilber. Se dita që ka me kon ka që interesant. Që që ta shë dina që në vidin nashme kena prap një mision interesant, që ka me kon aj DJ tjetër, me sa e di thirët Lost of Us, thirët një ekip e DJ-ve janë ata. Ti shkova ona me ta këto, që okay. Përmi me këse. Unë peqoj tash ma donën në klubin tem që thirët klubit e ko emrin Galaxy. Kena me boni night mirë atë. Qfar muzike lumë kjo, Ilber? Talava, ma shumë. Talava, okej. Okay. Për Doors, ma. Doors, ma. Në regull. Sma mërmenja që ka me konë kash mision në interesant. Po mene ndryshe për këtë mision në kote e fundit që e kanë qitë. Pa na që nëjë sëk. Nëjë sëk, nëjë pije. Nëjë sëk të sarit. O, kuku! E pështi dhe rrugën. Për juve që se din një fjollën sëk, që nashta jemi prej Shqipnis ose... Pre Macedonis, sa t'i dhojnë në Kosovë të pijë, jo? Okej, okay, e kom kalu pak venin, po që po hina. Te klobi, njerëzit janor t'u e prit DJ-n. Kejt gajt shumë janë përmeni talavat, e shumë ma përshan talavat mirë kjo. Okej, okay, jena himrena. E edhe te shumë tash. A ko alo s'kena, Ilber? Jo, është tash kur të ndrohën DJ-t është pakin dramatike. A po, pse, a ju me pa puna i Solomonit tash, a? Jo, po tash, e ardhë me zavendësimi, dhe me ka bo pun të madhe.
Okej, okay, që kështë Salomuni e ka knosh. Kë, nështë bjo kujtojtë për vidit kalume ku ka lëshu talava dhe kë. Edhe kë ka pos talava në mirë, tash pengojnë atë talava në kësoj DJ Street. Shkojmë. Ha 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 ha. E, s'ke të nga interesant. Si miri, e call i krejt. Hajde, më nëshë më prejk bën, ose ka tru në cilë në kike. Nej, se këto i keni po në video në galu me lojt e këcime. Qëtu për përmbyllën video nësë ju ka pëqysi si video dhe keni qef me po ma shumë video si kur kja dhe me i bo misionet e arshme. Atëherë bëjni shumë like. Lejni në koment nëse keni shef do më dhe na i date juve, nëse ka na emision që unë si kom posë, po të fundi s'kom lu shumë këto, po nëse din ju që ka na emision cili është i mirë dhe javlin me bo, lejni në koment, edhe lejni në koment cilën dhe loj tjetër, po keni shef me luja është të këto osë. Shqim video në arshme edhe tëng prej me, tëng prej lirë, tëng tëng. Tëng tëng.